Duhen edhe 10 ditë nga zgjedhjet e 21 qershorit, kandidati majorancës për Bashkinë e Tiranës, Erjon Veliaj, zhvilloi takimin përmbyllës me njësitë numër 3, 4 dhe 10 të krye qytetit. Në fjalën e tij, Veliaj u kërkoi qytetarëve voton pasi sipas si Tirana ka nevojë të shkojë në drejtimin e duhur. Edhe 10 ditë që Tirana ndryshoi, edhe 10 ditë që rrugët pastrohen, edhe 10 ditë që rrugicat ndryçohen. Edhe 10 ditë që ta kthejmë bashkinë në punë, në drejtimin e durë. Kemi 10 ditë. Kemi 10 ditë. Që trokasim në çdo derë, të shtrëngojmë çdo dorë. Toftojmë të gjithë vinë rrugën tonë. Kandidati Aleancës për Shqipërinë Europiane nuk la pa akuzuar edhe kryetarin aktual Lulzim Basha, se në 4 vite braktisi Tiranën si një plaçk dhe nuk bëri asgjë për banorët e krye qytetit. Përpara 4 vitesh, këta e vodhën Tiranën. Përpara 4 vitesh, këta e poshtruan Tiranën. Përpara 4 vitesh, këta e lanë Tiranën jashtë vëmendjes. E lanë të pistë, e lanë shkatruar. 4 vite ikën, erdhi koha jonë, erdhi momenti ynë. Ish ministri mirëqenies sociale u kërkoi shqiptarëve të mos rrinë pa votuar në 21 qershor, pasi vetëm me vot mund të ndëshkojmë Bashën dhe opozitën në të gjithë Shqipërinë. Gjatë takimit Veliaj shoqëroi nga deputetët e zonës dhe ministri i arsimit Prindi Danikolla.